Jemi rikthyer në kuzhinën tonë të Rezedielli për të vazhduar me një tjetër recetë, pasi kemi përgatitur dy të para dhe ne i treguam mirë e mirë për ata dhe ato që na kanë ndjekur dhe kanë qenë përpara ekranit të Report Televizion. Do të kalojmë tani tek cila recetë. Shojmë pak të thjeshtë. Ti tregojmë fillimisht se çfarë na duhet. Si tip fërgesë është, prapë, nuk i ndahemi fërgesave, ne janë gjella verore, janë gatime verore, tigani, të shpejta. Të thjeshta dhe pak përbërës kanë, kështu që pse të mos i gatuam, ku kemi ide dhe variante nga më të ndryshmet. Shohim pak se çfarë fërgesë është kjo e radhës, si ta sillim atë në kuzhinën tonë dhe si sugjerohet për ju. Sigurisht që ka specat, kemi 4 kokra vez, një luk gjelle pure me salcë domate, një spec i kuq i madh, spec djegës, lëkur limoni, arë moskat, vaj ulliri, kryp, piper i zi. Të një, si tip fërgesë, apo fërgesë, fërgesë? Po, fërgesë, fërgesë. Oke, se kemi shënuar dhe në recetë vezë sy me salcë domate. Po, fërgesë quatë, prapë. Fërgesë, oke. Po, që mos jenë të gjitha, sepse të gjitha këto gatimet, që janë në tigan, që janë fërgesa. Fërgesa, fërgesa. Dhe nësë unë i vë të gjitha këto fërgesa, fërgesa, duke që ku ne gatuajmë, të pak në të shkruar është një gatim. Po, procesi punës pra është specin e kuq. Këtu. Shtoj. Vaj. Ju në YouTube, në kanalin ton do t'a gjeni vez sy, si që lexuat, sepse aty do dalin disa emra recetash fërgesa, fërgesa, duke i kombinuar perimet ndryshe, kështu që për këtë arsye, edhe emri merë tjetër formë. Do të shtoj salcën e domates në yndyrë. Këto të avi pak me ujë që të kemë. Do të alë të kryoj këto bulzat që mua më duhen. Me zajret që ne bëjmë këtu, të krezja, aty shumë shumë mirë aqë. Unë kam salcë të koncentruar, që do të ashtoj, dhe këte kam të përfituar salcën tjetër nga domatja. Po pa tjetër unë kam ato shtesat e mija që them. Kur unë bëjdi qka, së të salca bolognese me mishin e grirë domaten, unë i lëmë më njanë. Që ose ju e keni me bërzilok, kësorisht e lëni më njanë. Qëfar do lojë salcë ju që të keni, mix salcash, ju i shtonit e kjo salcë. Nuk e kam shkruar këtë, po të doni ju, pra qëfar do lojë salcash që ju ju gjënde në frigorifer. Japin një shije akoma edhe më të veçantë. Nuk shtoj sheqer dhe nuk kam vendosur sheqer, sepse kam salcë me koncentruar që nuk ka nevoj të vendosur sheqer. Sepse ajo ka vetë sheqer, se për të arruajtur jetë gjatësinë e saj, ka ushullën, ka disa përbërës që e mbajnë të tilë. Pra, me salcat këtu e kemi përfunduar me domaten, me specin dhe me purensi që endoqët dhe ju në komunikim. Pak, arë muskati, e kemi thënë gjithmonë që përdojë në salcat e bardha, por jo e gjithmonë në salcat e bardha, sepse kjo lloj salce hynde në koktejl. Kjo është arsyeja dhe kjo. Është koktejlet që është po. Kjo është një recetë e imja. Po. Super. Një fërges pak më ndryshe. Një fërges pra ndaj dhe unë e kam lënë vez sy në... Po. Me që ishte të kë arë e moskate, si tani është dhe sezoni verës, dikush i ka qef koktejlet që kanë përbërje alkohol, për në plajë apo në lokale dhe natës. Dikush tjetër mund të zjedhi pjet shumë të shëndeshme që afrohet me koktejl dhe që quen moktejle, apo jo, dhe që nuk kanë alkohol, por përgatitel, sigurisht me fruta dhe janë shumë të shëndeshme dhe që në shërbejnë shumë mirë edhe për hidratimin, edhe për të ndjerë analkolike, moktejle të ndryshme të cilat mund të gatiten me anë të frutave, me erzat të ndryshme që ju shtohen aty, me kube akulli pa dyshim, me lëngje nga kombinimet të ndryshme të frutave. Do të shtoj. Për shumë me famshme nga moktejlet, po,
të grira në copë. Pak? Nga mocktailet, që unë i preferoj shumë pa alkohol, ti do me alkohol apo pa alkohol? Jo, unë s'pi alkohol. Ti për shumë do një Blood Mary, që është me famshmja, këtu, nga mocktailet. Shtoj pak spec djeks. Pra që zëvëndëson sweet chili. Sweet chili është një salt që ka vendohet, që ne kemi mjaltin, dhe specin djeks. Pra unë këtu, e kam vendosur, aje speci djekës pa tjetë shko në të gjitha pjetë, duke shtuar edhe piperin e kuq kokër, që hynë të këbarisët dhe hynë dhe tek ëmbëlsirat. Ja, ku e kam, do të shtoj edhe pjesën e ujtë. Nëse ne, i referohemi lëkurës e limonit, pa tjetër, receta e duhur, është me lëkurën e lajmit, limonit e shilë. Unë e kam vendosur të verdhin këtu, sepse e kam bërë pak më në tradit, pra e kam këthyrë që të jetë në fërges. Po të doni ju më të vendosin speca të brerë kubik, por letë të jemi tek originalja. Deri sa shiko, mua më bëhet e një trajshme. Do të shtoj masën e kripës. Si kurse, edhe pak është fare ujë. Pa tjetër që do të aprovoj. Kripën e katama, është specin djegës. Edhe me specin djegës, po. Dhe vetëm lëkurën e limonit. Kaqë, më duhet. Do të shtoj? Nikit, të ndrona, duhet të dikush... Pakës fara atë gropën, pakës fara, ja. Sa të më pikset, pak do të alëm të këtjetra. Edhe njëherë. Opa. Op, e afroj me lëvozhgën që unë të kem... Direkt, opa, ja. Edhe një tjetër? Edhe një tjetër këtu. Bravo, opa, kaqë në udesh, ja. Të gjithin pak kripë të një. A, bravo. Edhe në që kriper. Dhe, e i rëndosht pa një kapak për të mpik surveza, ose e lëma ashtu me nëzërcin e salcës. Dhe do të regulojmë shien pa dyshim, kur të mpikset dhe të piqet veza mbi salt, me lëkurën e limonit. E cila, duhet të thënë, është akoma më e shëndetshme se sa vetë lëngu i limonit. Do t'i dhe shprapë së pëntikës? Sepse duhet të jetë, jo e më pikësur mirë veza, kash, nuk duhet të harojmë fëtyrën me mos të prekim. Absolutisht, gjithë vetit e mira që ka, efektet e tjera pasta janë të pa dëshiruar atë speci djegës. Presim sa të më pikësit pak veza, shumë pak sekonda i duhet, ndërkohë le të përsërisim recetën nga fillimi, çfarë na duhet për vezë sy në këtë salcën e kuqe, apo një lloj fërgese, si të do të aqonit ju, shion shumë, me një buk të bërë vetë, apo pse jo me buk misri. Kemi 4 kokra vezë, një lukë gjelle pure me salcë domate, një spec i kuqë, spec djegës, lëkur limoni, armoskat, vaj ulliri, krip, piper, izi, vez, sy me salcë domate. Bashk me recetën e domateve të mbushura pa pjekje, me një mbushje krejt të veçantë që i kemi servirur në tryezën tonë, dhe bashk me çokoladën trunk që e përgatitëm të parën si ëmbëlsirën e ditës, do të keni mundësi të klikoni në kanalin tonë në YouTube, Reze Dielli, ku mund të nga bëni subscribe për të njohur me të tjera video gatimi, me të tjera biseta, apo këshilla nga ekspertët tanë. E servirim besoj du tjetë gati, të ta servirësh me atë bukën me gjalpë. Pa, pa. Super.
është shumë e rëndësishme kur themi okay, ndyrnat, vajrat që përdorim, por një gjalp I freskët, I përgatitur vetë apo I marr tek fshatarët të cilën e përgatitin në çast, është shumë më I shëndetshëm sesa çdo lloj vaji tjetër. Pra edhe për fëmijët është super I shëndetshëm gjalpi. Soba. Limonin për pastrim dhe heqin e çdo lloj mikrobi. Dhe shikoni se si krijohet. Patjetër që është edhe djegja nga procesi termik dhe e kaloj direkt. Për ta pjekur bukën. Në bën në qiktuim, po me aspirimin do... A, po përshien. Je, përshien qas bëjmë. Pra, unë kam thënë që nëse ju shkoni në restorant dhe meni menun, ju të rezja keni ide. Pra, është një restorant dhe kaluar restorantit, sepse për këto recetat e punojmë të gjithë bashkë. Jam ku janë recetat e vjetra të gjysheve, të gjithë. Një staf është vetëm për një reze. Me atë limonin që përmendim, mund të përgatisim jo vetëm receta, por mund të pastrojmë pianurën, mund të pastrojmë xhamin e furrës, duke I shtuar pak sodë sipër ose pastën e dhëmbëve, se shpeshherë pasta, sidomos kur na mbetet nga fundi, sikur nuk na pëlqen më dhe përdorim për këto pastrime apo njollat në bufe. Me sodë, me kripë, gjithashtu mund të shtojmë tek limoni, mund të pastrojmë hekurin me të. Me kripën e zezë, bashkë me lëngun e limonit dhe me limon të cilën e desinfekton shumë mirë edhe talierën në cilën e grim presin perimet dhe mishin, pa ashtu edhe sobën, jep një shkëlqim, njësoj si veprojmë për uthullon. A janë piksur të ma? A, shumë bukur. Madje dhe një qetë të dytë si një tip tosti të sanduici. Kjo që duam ne. Me ato salcën që rjefë. Dhe me këtë neps që kemi. E fikim. Dhe ja ku e kemi. A themi bukë me të ngjyër, ja kjo është me kafshat. Kjo është një kafshat e madhe për mua. Vetëm se ke për pak. kemi për të tjerë. Atëherë, kjo është për servirin. Tu e lëm. Prandaj thash, ofër gesti gani, po patjetër që janë... Mund të servirin dhe si është ashtu në një pjatë tjetër. Kështu do t'a lëm, ja. Këtu, marim edhe çokolatën, po trungu në mbëlsirës. Pra, është koha e domateve. Dhe ne me domatet kemi të bëjmë shumë receta. Tek salata, do bëmë thënë kjo kohë, që ne na ka ngelur, pa tjetër ne do bëjmë gjyra të ftohta. Stërgjatëshe? Do t'a testojmë, t'a provojmë, t'a hapim, apo e rezikojmë, nuk bëri dy Nuk është në piksur, Hajt, por ne hapim, kemi gjëne, ja, ta shofim kështu. Për kuriozitet më tepër. Shija është. Atëherë. Mosaroni duhet një dy orë të mira në ngrirje që të forcohet më tepër. Të kemi një pastrim. E zglidhim, he? Duhur. Të kërën pak apsir. Një pastrim. Gjërave dhe e hapim, pa tjetër që e hapim, përse jo. Nuk do të apresim, thjesht? Ne pësi për të shijuar pak. Edhe po të apresim se zdelgjë, dihet anvisat janë shumë edin që po nuk pati një dy orë shtë mirë më pikësje, nuk mundesh dot. Për anvisat që sa po ju bashkuan ekranit tonë, kjo është një mbërësi, po jo e lëm të pikësës, ka që vetëm sa të tregoni, me lëm të forcohet më mira po ma. Duket sikur është në ara. Duke sikur është më ardhe, në momentin e mpiksjes të mirë, pra një dy orë shumë të mirë, e keni dhe e presi me feta, e përdoni në sa të doni ju, me qaj, me qumësht, me pak mjalt, pa tjetë që shëqërohet me një oreks të mirë. Me një oreks të mirë dhe me një shie. Shohim pak recetën e mbëlsirës dhe bëjmë I gati për trukun e radhës. Shohim se qëfar kemi në ekran. Shofim trumë qokolate me biskota dhe fruta. 50 gram gjalp, 200 gram biskota, një banane, 300 gram njomës, 15 gram kakao, bushja, 50 gram gjalp, 50 gram mjalt, 50 gram qumësht të kondesuar dhe fruta si pas dëshirës. Kjo është recetat trungu, si bashku me recetat e tjera, të të gjeni në kanalin ton në YouTube Reze Djeli.